Duke komentuar katërvjetorin e marrëveshjes së parë midis Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, kryeministri Isa Mustafa tha se dialogu për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve ka dhënë rezultate pozitive për Kosovën, pasi siç theksoi, të gjitha marrëveshjet janë arritur mbi bazën e kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Qëllimet themelore janë arritur në disa fusha, themi. Ajo që është themelore është shtrirja e suverenitetit shtetëror në tërë territorin e vendit. Është përfshirja e qytetarëve serb në institucionet e Republikës Kosovës. Është zvoglimi i dëmeve ekonomike dhe ekonomisë informale. Përfaqësuesja e zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, tha se dialogu në Bruksel është në interes të Kosovës dhe se problemet me Serbinë duhet të zgjidhen përmes dialogut. Ne besojmë se është në interes të Kosovës që të zgjidhë çështjet e hapura me Serbinë për përmirësimin e marrëdhënieve. E gjithë kjo që është bërë në dialog është në të mirë të qytetarëve të Kosovës dhe Serbisë. Dialogu është mjet që kombinon të gjitha prioritetet. Apostolova foli për marrëveshjen për asociacionin e komunave me shumicë serbe, për të cilën tha se duhet të rishikohet edhe njëherë nga gjykata kushtetuese për të hapur rrugë themelimit të asociacionit. Marrëveshja e asociacionit duhet të rishikohet dhe asociacionit të themelohet sa më shpejt që është e mundur. Kryeministri Isa Mustafa kritikoi përfaqësuesit serb të qeverisë së Kosovës për mos interesim rreth çështjes së asociacionit. Unë nuk kam parë kohëve të fundit ndonjë disponim shumë të madh të sërbëve, përfaqësuesve sërb në kuvendin e Kosovës, në qeverinë e Kosovës, për të vazhduar me themelimin e asociacionit, sepse kam ftuar disa herë që t'ulemi, të aktivizojmë ekipën menaxhuese që ta të fillojnë dhe të punojnë. Gazetari Agron Bajrami prezantoi rekomandimet për zbatimin e marrëveshjes së asociacionit të komunave me shumicë sërbe. I pari ka të bëjë me çështjen e suverenitetit të Kosovës, për të cilën mendoj se nuk mund të anashkalohet në çfarë lloj marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, asociacioni mund të ekzistojë vetëm brenda një kornize të qartë ligjore dhe kushtetuese. Këto komente u bën në tryezën organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike me temën 4 vjet pas marrëveshjes së prillit midis Kosovës dhe Serbisë, sapo ndihmon dialogu politikë.